Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish të ditën e sotme me mua Tirona Lilin, por këtë herë do takohemi me një histori pak të tmerrshme. Unë e di që kjo histori do të paragjykohet shumë, sepse isha konfuz në fakt a duhet ta rrëfej apo nuk duhet ta rrëfej, por për të qenë transparent ndaj të gjithave historive që vinë në rubrikën time, vendosa që ta rrëfej. Bëhet fjalë për një dashuri, një grua e cila është aktualisht në një martesë, është 55 vjeç, me moshë, por është dashuruar në kolegun e saj të punës, 38 vjeç. Unë jam një grua 55 vjeçare. Prej më shumë se 3 dekadash, jam e martuar me të njëjtin burr. Një njeri i mirë, i ndershëm, por i ftohtë me kalimin e viteve. Kemi 3 djemë të mrekullueshëm që janë bërë burra me vete, secili me jetën e tij. Në pamje të parë duket sikur unë i kam të gjitha, por një familje, stabilitet, respekt nga të tjerët, por brenda meje ndjeja një boshllëk që më hante çdo ditë pak e nga pak. Martesa jonë nuk ishte e keqe, por as e ngrohtë. Burrin tim e kisha më shumë si shok, si bashkë vuajtës në përditshmërinë e jetës. Pas së moshës 50 vjeçare, ndjeja se gjithçka po shuhej. Dëshirat, emocionet, ajo ndjenje e femrës që do të ndihet e gjallë edhe e dëshiruar. Çdo mëngjes e nisja me të njëjtat rutina. Kafeja, puna, shtëpia, heshtja. Dhe çdo mbrëmje e mbyllja me pyetjen që s'ma jepte dot askush përgjigjen. A ka mbetur më jetë në shpirtin tim? Kjo ishte pyetja që unë i bëja vetes. Deri në ditën që në zyrë erdhi ai. Një koleg i ri, 38 vjeç, plot energji, humor, shikimi ngrohtë e buzëqeshi që ta trazonte shpirtin. Në fillim se mora seriozisht. Ishte më i ri dhe unë një grua që se lejonte veten të ndronte më. Por koha e bëri të veten. Çdo ditë e gjeja veten duke pritur momentin kur ai të hynte në zyrë. Zëri i tij, aroma e parfumit, mënyra se si më fliste me kujdes e shumë respekt. Të gjitha filluan të më zgjidhnin nyje të haruara brenda meje. Në një nga ditët e zakonshme, ai më tha me buzëqeshje: "Ju jeni gruaja më e bukur që kam parë ndonjëherë me atë qetësinë tuaj." U dridha. Askush s'ma kishte thënë diçka të tillë prej vitesh. Edhe në atë moment diçka u thye brenda meje. Një mur që e kisha ngritur për dekada. Nuk e di kur u dashurova me të, ishte një proces i ngadalshëm. I ëmbël edhe i dhimbshëm njëkohësisht. Filluam të flisnim më shumë, të shkëmbenim mesazhe. E pastaj të rrëfenim gjëra personale. Ai më tregonte për jetën e tij të vetmuar, për ëndrat e papërmbushura,
Unë I tregoja për fëmijët e mi. Për vitet që ndjeva se humba duke qenë vetëm nën edhe grua e mirë. Por jo më grua, në kuptimin e plot të fjalës. Një pasdite, mbas orarit të punës, ai më ftoi për një kafe. Nuk e di pse shkova, ndoshta sepse doja të ndjeja sërish të rrahjet e zemrës. Biseduam gjatë, qeshëm, dhe për herë të parë pas shumë kohësh, ndjeva se dikush më shihte jo si nën, jo si kolege, por më shihte si femër. Sytë e tij flisnin më shumë se fjalët. Dhe para se të ndaheshim, ai më kapi dorën, vetëm kaq. Një prekje e lehtë që më dogji të gjithë trupin. Atë natë nuk fjeta, unë ndjeva si një vajzë 20 vjeçare që përjeton dashurinë e parë. Por bashkë me emocionin, erdhi edhe faji. Më duk vetja mëkatare. Çfarë po bëja unë? Unë, një grua e martuar, nën e 3 djemve, po lejoja ndjenjat më rrëzonin moralin tim në tokë? Ditët kaluan dhe lidhja jonë emocionale u bë shumë e fortë. E prisja çdo ditë si diellin. Kur më shkruante një mirëmëngjes, dita ime më ndizej. Kur nuk më fliste, unë ndjesha bosh. Dashuria e vonuar u bë varësi. Ai më bënte të ndjesha sërish të gjallë, e bukur dhe tepër e vlerësuar. Por në të njëjtën kohë, e ndjeja shpirtërisht se po humbisja veten. Mbaj mend që një ditë teksa ishim vetëm të dy në zyrë, ai më tha: "Nuk dua të të lëndoj, por nuk mund ta fshe më. Unë të dua." Ato fjalë më shkundën shpirtin. Zemra më rahu sikur më parë. Por njëkohësisht ndjeva një thikë brenda gjoksit. E dija që kjo dashuri nuk kishte të ardhmen. Ishte një zjarr që të ngroh përkohësisht, por që më pas të djeg deri në shpirt. Prej asaj dite gjithçka ndryshoi, fillova të fshihem, të shmang sytë e të gjithë, madje edhe të fëmijëve të mi. Faji u bëi padurueshëm. Një natë ula përballë pasqyres dhe pash një grua që nuk e njihja më. Lotët më rrithnin pa pushim. Unë ndjeva si një adoleshente në trupin e një gruaje të lodhur nga jeta. Vendosa të largohem nga puna. Nuk I thash asnjë arsye të vërtetë. Ai më pa në sy edhe më tha: "Po më ikën apo po ikën nga vetja jote?" Nuk fola, thjesht u ktheva dhe dola. Dhe ndjeva si kur lash një cop zemre pas vetes. Sot pas 2 vitesh ende e kujtoj, ende më mungon aroma e tij, zëri, mënyra se si më shikonte. Por e di që ndoshta ishte një ndjenjë që duhej të më vinte për të më kujtuar se ende di të ndjej, ende di të dua, ende di të jem gjallë. Dashuria jo nuk u konsumua kur fizikisht, por më digjet shpirtërisht çdo ditë. Dhe ndoshta kjo është dashuria më e vërtet që unë kam njohur ndonjëherë. Ajo që s'mund ta kesh, por që në fakt nuk e haron kurrë. Kjo është historia e kësaj gruaje që unë thash prej në start, uroj që të mos keq kuptohet, por unë gjithmonë I them që vitet kalojnë, ti duhet të ambientohesh, jeta ka ca faza dhe duhet të ambientohesh në jetën, do me thënë tani ka rëndësi fëmijët, familja dhe jo rëndësi dashuria, por përsëri unë nuk të gjykoj.